Denis Çokaj është një emër i spikatur i fushës së futbollit, e kemi hasur shumë shpesh edhe te kampionati kombëtar i futsallit, mjaft i spikatur, por tashmë në rolin e trajnerit tek Akademia Elita Shkodrane, keni një kupë në dorë, sapo u mbyll turneu ndërkombëtar Shkodra Cup Summer Cup 2026, që organizohet nga Shkodra Sport Event me Jetmir Podgoricën në krye. Përfaqësimi i Elitës Shkodrane ishte Duhet të them se është përfaqësimi i dytë, që kena marrë pjesë edhe vjet, edhe vjet arritme me marrë kupë, edhe simjet, kështu që po na bëhet një traditë marrja e kupët te ky kompeticion, i cili çdo vit po përmirësohet, po shkon një gjë shumë bukur, falë përkushtimit të Jetmirit, që duhet me falenderu që u bë një organizim për vjet, siç po them, edhe më dinjitoz edhe më i bukur. Elita Shkodrane, siç ka emrin Akademia e juaj, mendoni se është edhe në elitën e futbollit shkodran të moshave? Kjo është pretendimi jonë që të marrim paktën disa fëmijë që na përfaqësojnë këtë Vllazni, si objektivi kryesor është, si thot, për me arrit me i bo sportista, po dhanat i kanë disa që ne po punojmë për këta djem që të vazhdojnë rrugën e bukur të futbollit, sportit. Ka element të spikatur në akademinë tuaj? Realisht kemi shumë element, jo disa. Ne jemi me ekipi që kemi 8 veta të kombëtare rajonale U13, jemi ekipi që kemi më shumë pjesëmarrës, që mendoj që ka të ardhme të tyne sportistave. Gjithmonë është një rrugëtim shumë i gjatë që duhet shumë punë. Po gjithsesi mendoj se ka shumë elementa që mund të jenë e ardhmja e futbollit shkodran. Dhe për ta mbyllur në prizmin individual, Denis Çokaj mes futsallës së Vllaznisë dhe pozicionit të trajnerit tek Elita Shkodrane, cila tërheq më tepër? Të dyja kanë atë veçantinë e vet. Te futsalla me që e përmendme, është një shumë, më vjen shumë keq që arrit me të eliminohemi në një mënyrë jo dinjitoze, pasi vishim nga një kampion, po kështu e ka, si futsalla e futbolli i madh i kanë ata gjanat e bukura të vetat. Kështu që, po edhe si trajner është një diçka veçantë, diçka shumë më vështirë se sa e lujtën. Denis, faleminderit, sukses. Faleminderit.